Trashëgimia e gjallë, kjo është tematika e ditëve europiane të trashëgimisë që do të nisin nga sot në vazhdim për plot një javë në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi në Shkodër. Fokusi i ditëve europiane të trashëgimisë do të përqendrohet në praktika, dije dhe mjeshtëri që janë të quajtur ndërbreza dhe që promovojnë në ditët e sotme diversitetin kulturor dhe kreativitetin. I gjithë programi lidhet me ekspozitën e përkohshme të vëllezërve Janaki e Milton Manaki, fotograf e kineastë, ndër më të rëndësishmit e Ballkanit të fillimit të shekullit 20. Ajo do të vi përmes punëtorive dhe kontributeve të studiuesve të fushave të ndryshme, të cilët hedhin dritë mbi historinë e krimtarinë e Manakëve, apo trajtojnë rituale që gjenden të pasqyruara në imazhet e tyre. Duke nisur nga punëtorit, pjesë e programit të edukimit mbi ekspozitën dhe duke vijuar me bisedat me Igor Stardelov, studiuese përgjegjës i Departamentit për ruajtjen e materialeve audiovizuale në Kinotekën e Maqedonisë së Veriut. Pjesë e programit për të jetë edhe Mikaela Minga, muzikologe, e cila do të prezantojë toj një hulumtim të saj mbi muzikën Arumunov Lehe. Ditët e trashëgimisë përmbyllen të shtunën dark me shfaqjen e dokumentarit të regjisorit Eliza Zru, që zofill nga një fotografi e ruajtur në albumin e familjes, që nxit të rrugtojë nëpër Ballkan, në kërkim të gjurmëve të Janaki dhe Milton Manakit.